Neve na frikson momenti i lumturis. Ne nuk e duam momentin e bukur që na vjen pas një vuajtje psiqike. Ne duam të mirën, të ndershmen, e jo ligjin. Ne duam, dëshirojmë. Apo duhet shfryzuar më shumë buzët e saj qumsht. Puth lëkur, puth ajr, puth fatin tënd të ngurtësuar në materje në jetë. Puth dhimbjen me të njëjtin emër. Më mirë puth atë që s'ka jetë. Por edhe për kufit e puthi su menduam. Kufit e epshit, kufit e shoqëris, kufit psiqike. Fjalë, atë shumë sa që bota mbulua me gazeta. Film, dokumentar, gjithçka. Vetëm puthje s'ka. Flasim shumë, bëjmë zhurëm, me siguri për të mbuluar mëkatet e pastërta. Gjithçka që është e pastër hesht, është e qetë se e dim bukurinë e saj. E unë, nuk dua të hesh se jam pis nga brenda. Ata shpresuan shumë. Kurse unë kur pash këtë tokë të ngritur mbi unerë pata frikë. Të pak të nëshpresova se do të ndërtoni një urë. Ata thanë se po të kishte urë, nuk do të shpreson të asë kush më. Base do t'jetë më mirë kështu për unë. Prap shpresova ndërmjet asaj që dua dhe asaj që duhet. Pata frikë. Por më shumë pata frikë nga shpresa. Shpresa që mba njeriu në dilemë për realizimin e një ndërtesë të vjetër nuk është asgjë tjetër, vetëm si një stimul për të përjetuar dhimbjen e quajtur jetë. A mi gjithat, jeta është dhuratë. E dhuratat i dëshirojnë edhe mbretërit. E të jesh mbret është zotësi, virtyt, pjesë ndërë dhe liri. Por të jesh mbret është rrezik për të tjerët. Komunitet, pjesë jete dhe jo lirë.